Ju përshëndesim të nderuar teleshikues nga ky edicion informativ këtu në Radio Televizionin Adrianet. Rritja e çmimit të energjisë elektrike ka bërë që pranë drejtorisë rajonale të Institutit të Sigurimeve Shoqërore në Durrës të shtohen aplikimet për përfitimin e kompensimit nga ato familje që i plotësojnë kushtet. Por pranë sporteleve të Institutit të Sigurimeve Shoqërore, njerëzit përballen me pengesa nga më të ndryshmet, duke filluar që nga numri i kufizuar i punonjësve deri te kushtet të cilat përjashtojnë shumë nga aplikantët. Ndërkohë, krahasuar me rritjen e çmimit, edhe masa e kompensimit që ata mund të përfitojnë është e papërfitueshme. Përfitimi i kompensimit për rritjen e çmimit të energjisë elektrike i ka dërguar njerëzit pranë sporteleve të drejtorisë rajonale të Institutit të Sigurimeve Shoqërore në Durrës. Por, pavarësisht vendimit e qeverisë për shpalljen e kategorive të familjeve që përfitojnë kompensimin, pranë sporteleve njerëzit mësojnë se ka edhe një mori i kushtesh të tjera që për fat e keq i përjashtojnë nga ky kompensim. Vendimi i qeverisë në fund të vitit të kaluar parashikonte kompensimin e familjeve që marrin ndihmë ekonomike, të familjeve ku kryer familjari merr pension pleqëri ose invaliditeti, të familjeve që kanë në përbërje persona me aftësi të kufizuar, si edhe të familjeve që kanë në përbërje persona që punojnë në institucione buxhetore e që marrin një pagë më të vogël se 35.000 lekë në muaj, por për të përfituar kompensimin nevojitet aplikimi dhe dorëzimi i një sër dokumentash për të cilat njerëzit qëndrojnë në radhë me orë të tëra. Vështirësit i shton edhe mungesa e sporteleve dhe punojësve për t'ju përgjigjur shpejt fluksit të njerëzve. Do krye familjarta do marrin kompensimin e për energjinë elektrike. Po jam nishi, i kom paguar rregullisht gjithë muajt. Vjen puna, thotë ke gruan punë, thotë ti. Qysh kanë ka jo punë, ke gruan thotë në punë nuk përfiton. Po, duhet qeverat personale, edhe libreza, edhe ai person që është me aftësi kufizuese. Kërkon letra për ta, për debitore, për gjitha gjonat, na i debitore imi, s'kemi ku morim. Ne në radhë pa shifni grumlin e njerëzve që rrinë këtu, dhe pse kjo ndërmarje ose institucion nuk merë masat, shtoj dhe i sportel, a dy që kjo grumull mos fjetë tu, se gati tush gjithë janë pensionist e duhet rrinë kom, për qarë për hirtë një personi që mund shtohet aty. Kjo është, këte në animoni, Pa se dim sa del. Nuk e dim sa del. Me atë kufirin, do më den 12.000 lekë vjetra. Që ka fitem atë? Një vit e gjysë që i kam aplikuar për dritat, dhe nuk marrë gjë. Përse? Se nuk dinë nga, se s'duan nga, janë ndruar. Që të? Dokumentat janë nuk gjejmë gjethat. Që një gjeti dokumentat. Pse nuk e dha? Në takonë është takonë të shi... Në takonë familjar burë e gru, pensionista. Si mas kriterëve që kene... Po, takonë, tha, është fajonë, tha. Po që atëherë? Ta shi, tha, bo një aplikim tjetër. Se të bagu i këtë parë kodën? Me fillimin e këti viti, çmimi i energjisë elektrike u unifikua, duke shkuar në 13 prese 5 lek për çdo kilovator. Nëse më parë, një familje e cila hargjon të 300 kilovat në muaj, paguan të një fatur për jafërsisht 2.300 lekësh, tani fatura është pak më shumë se 4.000 lek. Fakti se masa e kompensimit është shumë më e vogël se sa rritja e çmimit është një tjetër faktor që ka ndikuar në pakënaqësinë e njerëzve. Nga afro 1.300 tregtar ambulant që ishin një vit më parë në të dy tregjet industrial të Durrësit, duke përfshirë edhe tregun e rrobave të përdorura, tani numërohen vetëm afro 800 të tillë. Këto shifra tregojnë për humbjen e shumë vendeve të punës nga ky aktivitet gjatë harkut kohor të një viti, si rrjedhoi rënjes së fuqisë blerëse të konsumatorit për shkak të krizës ekonomike dhe si rrjedhoi taksave të papërballueshme. Pavarësisht se tregtarët i kanë bërë të njohura kërkesat e tyre, askush nuk i ka marrë ato për asysh. Tregtarët e dy tregjeve industrial të Durrësit janë ende në pritje të përgjigjes nga ana e kryeministrisë dhe ministrisë së financave lidhur me taksat, të cilat kjo kategori biznesi i cilëson si krejtë papërballueshme. Nga ana tjetër, edhe përfaqësuesit e bashkisë së Durrësit i kanë kërkuar këtyre tregtarëve disa javë kohë në mënyrë që pushteti vendor të negociojë me qeverinë lidhur me politikën fiskale që duhet të ndiqet për këtë kategori gjatë vitit 2015. Nga takimi që u bën në bashkinë, në këtë bashkinë drejtore të shtatim taksave, u vendosë që
bashkia dhe neve në kohë si nga krau tjetër, do të bëjmë dantiva në qeveri bizatime për të hequr këtë 250.000 lekshin. Deri tani, bashkia ka bizetuar sa këtu e përgjigje se kjo do zgjati pak në një muaj ca, një kohë si dhe ne jemi drejtuar me një email kryeministrit, me një letër dhe Ministrisë Financave për zgjidhjen e këtij problemi. Çfarë thuhet në këtë email dhe në letrën e hapur? Thuhet që neve me taksat e këtij viti, do të thënë tatimin mbi biznesin e vogël nuk e pranojmë dot, nuk e mbështetim dot, do të thënë nuk e paguajmë dot. Ai kanë kthyer përgjigje? Jo akoma. Po besoj se do zgjati pas një muaji. Po për sa i përket ecurisë tregut, apo vjojnë falimentimet zinxhirit të tregtarëve? Po ecuria tani ja shikoj vetë në për treg, ditë pyet gjithë tregtarët aty. Gjendja do të thonë që këto ca janë muaj të vështirë, po dhe muaj të vështirë janë prapë dhe shitjet janë shumë të vështira. Do të thonë që është ka rënje të fuqisë mbledhse. Nga afro 1300 tregtar ambulant që kishte një vit më parë, aktualisht në dy tregjet e Durrësit, përfshirë edhe tregun e rrobave të përdorura, numërohen 700 deri në 800 persona. Këto shifra tregojnë për humbjen e shumë vendeve të punës nga ky aktivitet gjatë harkut kohor të një viti. Aktualisht ky treg po mbieton në kushtet e rënjes së vazhdueshme të fuqisë vlerëse. Dita ditës në të vëren falimentime të reja pasi ambulantët nuk i përballojnë dot shpenzimet e këtij aktiviteti. Reshjet sjellin gjithnjë përmbytje në zonën e Ishkënetës në Durrës. Si pasojë këtyre reshjeve, është bërë thuajse pakalueshme rruga pranë shkollës nëntëvjeçare Dom Nikoll Kaçorri, aty ku çdo ditë qindra nxënës janë të detyruar të ecin për të ndjekur mësimet. Banorët tregojnë zhgënjimin lidhur me këtë harresë të madhe që i bëhet zonave periferike. Afro 90% e rrugëve të Ishkënetës janë të pastruara dhe si rrjedhoi sa herë që bie shi ato përmbyten. Këto të dhëna që konfirmojnë organizatat jo fitimprurëse që operojnë në Ishkënet gjejnë vërtetim edhe për faktin se disa rrugë kyçe për nga rëndësia, si rruga e shkollës Dom Nikoll Kaçorri apo rruga e qendrës shëndetësore të Ishkënetës janë të pasfaltuara. Një situatë e tillë veç lagështirës krijon edhe kushtet e rënda të higjienës. Kjo është shumë e domosdoshme sepse kjo do të jetë një ndër rrugë më të parë që do të shtrohet në këtë zonë këtu sepse janë dy shkolla këtu, shkolla gjimnazi, shkolla mesme dhe plus edhe nënvjeçaria. Gjithë kalamajt që vijnë këtu lagen rrugët, siç po shikoni edhe vet janë dhe gropa këtu. Me gropa me lagen kalamajt. Për sa kohë është vjollë një situatë e tillë? 25 vjet demokraci. 25 vjet që ja po siç po shikoni vetë, tu vin njerëzit me çisme, jo me nga gropat, nga ujrat. Kjo është një rrugë më domosdoshme për arsye sepse këtu kemi qendër shëndetësore, çfarë këtu nuk ka higjien fare këtu. Bashkia taksat i merr për këtu. Kur na vin taksat e ujit ndaj dritave, në faturat e dritave të ujit, vin taksat për gjelbrim. Ku është gjelbrim këtu? Nuk ekziston fare. Plus ndriçim. Ku është ndriçim këtu? Ne s'kemi drita për shpije, jo të kena drita për ndryqim rrugë. Taksat bashkia i donë. Do të dalë një staf apo një grup për këtë kontrol, që të bëhet këtë kontrol, Mihal, për gjilbrimin, për pastrimin. Këtu në ratë parë një nuk ka kosha, kosha mbeturinës, në gjithë qytetet e botës të paktën në për këta situacionë, Mihal, të gjërat shtetërore që janë, do të ketë koshë, ja ku e qendra shëndetësore, shikoni vetë dhe ju me kamerë, ja, i djegin. Nuk ka i gjen fare. Problemi është shumë gjendja e kësaj rruge, sepse ne kalojmë për ditë që vim shkollë, dhe lagemi gjatë rrugës se ka ujë, ka baltë, bëhemi pisë, dhe me këta në marim smundje gjëra me infektime, vetëm gjatë rrugës që kalojmë. Frekuentoni shkollën Dom Nikoll Kaçorri? Pa. Në çfarë klasë jeni? Në vit të dytë. Jam gjimnaz. Gjithnjë këtu në këtë gjendje ka qenë kjo rrugë? Po, gjithnjë. Unë që kur kam marrë të Durrës, unë këtë rrugë këtu e kam parë. S'kam parë as rregullime, as punime as asgjë. Po, ju zotëri? Sa më folë vurt. Për çfarë? Për rrugët janë të shkatërruar më komplet. Ska... Ja keni bërë të ditur pushtetit vendor këtë situatë? Po sa më ja bëhet të ditur, ai ditur e din vetë se sa bëhet rrugës, ja. E shikojmë vetë që bëhet shkatërime, rregullime kërkon, vetëm vin
taksa, rrugë, gjilbrimi, gjëna, që kemi bë, me këtë shtetë të si mi kërkundë. Kjo është rruga e shkollës, dhe me këtë gjeni që parasitet për momentin, në duket si kur jashtë kushteve. Një shkollë e tillë, me parametra bashkohore që rallë mund të ketë një Shqipëri, të ketë këto kushte rrethuese, prandaj i bëj thirrje pushtetit vendor që të shohin, të bëjë diçka më tepër për këtë zonë, sepse është në zhvillim e sipër që mund të jetë edhe me një perspektivë të madhe. Ishkoneta numëron afro 50.000 banorë, por shumica dërmuese e tyre, pavarësisht faktit se prej 20 vjetësh janë banorë të Durrësit, vjojnë ende të jenë të pa integruar në jetën e qytetit. Gjendja në bregdetin e Curilave në Durrës vjen kësaj here përmes rrëfimit të një italiani i cili është dashuruar me Shqipërinë dhe shqiptarët. I zgjënjur nga realiteti i hidhur i Curilave, qytetari italian ka vendosur që familjen e tij ta largojë prej andej drejt vendlindjes së tij dhe larg ndotjes dhe ujrave të zeza që kanë mbytur kabinat e dikurshme të plazhit. Ai është dashuruar me Shqipërinë që në vitet e para të pluralizmit. Madje, kur të gjithë shqiptarët gjatë viteve 90 synonin të shkonin në Itali me lloj-lloj mënyrash, ai kishte kthyer syt nga Shqipëria, pasi ka qenë pjesë e misioneve humanitare të kryqit të kuq italian dhe misionit Arcobaleno. Quhet Kubelo Giovanni, me origjinë është nga Catanzaro, qytet në rajonin e Kalabris, ndërsa vitin e kalon duke jetuar 6 muaj në Rom dhe 6 muaj në Durrës, më sakt në Curila, zonët të cilën ka kryuar edhe familje. Në Curila gjendet gruaja shqiptare dhe dy fëmijët e ardhur në jetë nga dashuria e tyre. Dashuria për familjen e tij shqiptare e ka bërë kalabrezin që në Itali ka punuar si në punës njërin prej nesh, një dursak në të gjithë kuptimin e fjalës. Ai vuan ecën mes baltës dhe gjolit apo mes ujrave të zeza si një banor i duruar dhe i vuajtur i periferisë së Durrësit. È una vergogna per tutti. Qua c'è sporco, si muore di fame. Që senza fognatura, senza akua. Është një turp i madh kjo gjendje këtu në Curila. Ujra dhe zeza kanë marrë dhenë. Fëmijët nuk kanë se ku të luajnë, nuk kanë ndriçim. Vendi është shumë prapa Evropës, ku ju doni të integroheni. Kjo gjendje është katastrofe, për fat e keq situata rendohet vit pas viti. Papunësia ka bërë që këtu të rritet edhe kriminaliteti, madje mua më kanë vjedhur dy herë këtu. Tashmë ai është i bindur se Shqipëria ka një rrugë teje të gjatë dhe teje të vështirë për të ecur drejt zhvillimit. Ndaj ka vendosur ta dërgojë familjen e tij për të jetuar në Perëndim, në Itali ose në Gjermani, shtet në të cilin ka shumë të afërm. Për dashurinë ai ka qenë i aftë të përballojë çdo sakrificë, por tashmë që vitet ikin ai ka kuptuar që nuk ia vlen më të sakrifikojë duke qëndruar në Curila, ndaj kërkon një të ardhmë tjetër për familjen e tij. Si çdo të diel edhe sot, besimtarët e Krishterit janë drejtuar kishave të qytetit, ku kanë marrë pjesë në meshat e zhvilluara. Sot besimtarët ortodoks kanë kremtuar veprën e paharruar të Shën Grigor Teologut, ndërkohë besimtarët katolik kanë kremtuar këtë të diel kujtimin e Shën Palit, një prej apostujve më të njohur të Jezu Krishtit, i cili ishte edhe iniciatori për hapjes së krishterimit në Trojet Shqiptare. Besimtarët e Krishterë Ortodoks të dielën e sotme të 25 janarit kremtojnë Shën Grigor Teologun, i cili bashkë me Shën Joan Ungjillorin dhe Simeonin e Ri mbajnë titullin teolog. Shën Grigori lindi dhe jetoi në shekullin e 4 pas Krishtit. Ai lindi në vitin 329 pas Krishtit në qytetin Nazian Zinu të Azisë vogël. Është koha kur besimi krishter po konsideroi barabart me besimet e tjera dhe kështu besimi krishter po përjetonte një lloj lirie pas presionit dhe për ndjekjes mbi 3 shekullore. Gjithashtu Shën Grigori jetoi në kohën kur mendimi teologjik në përgjithësi dhe ai krishter në veçanti kishte hyrë në një periudhë të rëndësishme, pasi herezitë ndryshme mbi Perëndin Triadik, mbi Jezu Krishtin, Shpirtin e Shenjtë, Shpëtimin e të tjerë ishin në qendër të diskutimeve dhe sigurisht ndikonin në jetën e përditshme të qytetarëve të asaj kohe. Kështu që Shën Grigorin do ta gjejmë në përpjekjen e tij për të ndërthurur mendimin filozofik, retorikën dhe shkencat e kohë, për të kuptuar sa do pak mbi të vërtetën që shpalli Jezu Krishti në botë dhe që kisha e ti po e përjetonte për rreth 4 shekuj.
Kështuaj bashkë me Shën Vasilin, mikun dhe bashkëdhëtarin në njohjen e së vërtetës, mbaruan studimet në Athinë, por edhe njohja e të vërtetave filozofike nuk i krijoi qetësinë shpirtërore, pasi e vërteta e Perëndisë gjende duke ndërthurur njohjen intelektuale me besimin dhe marrëdhënien me Zotin. Për këtë arsye, një nga veprimet e para që bën pas studimeve është pagëzimi në emër të Trinisë së Shenjtë. Ky veprim i parë i dha mundësi të përjetojë misterin e shpëtimit në personin e Zotit, Jezu Krishti, duke nxitur të pranojë thirrjen hyjnore për të shërbyer bashk patriotëve dhe bashk besimtarëve të tij si një klerik dhe shërbëtor i Zotit. Edhe besimtarët e krishterë katolikë kanë kremtuar sot ditën e Shëmpalit, apostulli Jezu Krishti dhe një nga dishepujt më të rëndësishëm të tij. Ai lindi në Tarsus, në Azinë e Vogël, rreth vitit 10 pas Krishtit dhe fillimisht mbajti emrin Saul, ndonse prindrit e tij e thërrisnin edhe me emrin Paul. Në vitet e hershme të jetës së tij, teksa jetonte në rrethinat e Jeruzalemit, ai përndoqi dishepujt e Krishtit, por më pas, duke përfaqësuar edhe shembullin kulmor të besimit, jeta e tij ndroi krejtësisht. Ai konvertua dhe përqafoi krishterimin duke ju përkushtuar më pas jetën vetëm për hapjes së Ungjillit të Jezu Krishtit, për të cilin ai dha dëshmi gjë në vdekjen e tij dëshmore në Rom. Shënpali lidhet ngushtë edhe me trojet ilire pasi ai ka kaluar nëpër Ballkan për gjatë udhëtimit të tij për në Rom. Qendra e parë ku Shënpali dhe apostujt e tij u vendosën mendohet se ka qenë pikërisht Durrësi, ku kemi edhe komunitetin e parë të krishterë në Shqipëri. Më pas qendra të tjera ku predikua Ungjilli ishin Shkodra dhe Lezhë. Mendohet se Shënpali dhe apostujt e tij të kenë qenë në Shqipëri përpara vitit 57 pas Krishtit, vit në cilin ai shkroi edhe letrën drejtuar Romakëve. Emrin e Shënpalit mban sot edhe Katedralja e Tiranës, ndërkohë që besimtarët katolik ditën e sotme e konsiderojnë edhe si ditë feste. Pavarësisht premtimeve që u bën në fund të vitit të kaluar, njësitë e qeverisjes vendore janë përballur me uljen drastike të fondeve që atyre u transferohen nga buxheti i shtetit. Për shumicën e komunave të qarkut të Lezhës, transferta është aq e vogël sa që ato nuk mund të kryejnë asnjë lloj investimi. Komuna e Balldrenit në Lezhë, një nga njësitë vendore më të mëdha të zonës me buxhetin e miratuar, gjendet përballë pamundësisë për të shërbyer banorëve të saj. Qeveria shqiptare ju ka akorduar një fond më të vogël në buxhetin e tyre njësive vendore. Drejtuesit e njësive vendore, të fituara nga demokratët, mendojnë se qeveria i ka diskriminuar ata, duke ju akorduar fonde kaq të vogla, të cilat nuk mjaftojnë për shpenzimet e tyre. Një ndër komunat më të mëdha në Rangqarku, me afro 12.000 banor, ajo e Balldrenit ka marrë fondin nga qeveria për 2015-ën në më pak se 50% krahasuar me 2012-ën, ndërsa kryetari i saj Zevdoçi thotë se nga granti prej 9.8 milion lekësh, 60% e shumës sipas VKM-s shkojnë për kosto personeli, ndërsa pjesa tjetër për investime. Buxheti për vitin 2015, buxheti ka 50% e buxhetit. Ka shumë shumë në buxhetin, duke krahasuar me komuna tjera që komuna Balldren është afër 12 banorë, është krahasuar me komuna tjera që buxheti është i barabartë, që edhe unë si krem komunës nuk mund ta falë në buxhetin, që komuna me këtë buxhet që ka ku qeveria, Ministria e Financave, së bashku me nimi shëllëgnizave, kjo është përpallohet asë 3 milionë që përbërësht administratë. Për mendimin të në buxheti, thot që ka në vlerën 50%, por duke e theshu për 2 kujtë e vitit, buxheti nuk ka rindot vetë në mëgosën 23% të buxheti. Që të thot, komunat, të gjitha komunat, gjenë për përpallë një vështërësie, që ne nuk kemi të bëjmë asë një investim, sepse dhe torat e komunave nuk kënë ato masa që janë të realizuar në masën 100%. Në kushtet të tila, krye komunari Doçi shpreson që qeveria të alokoj shtesë grandi, në të kundër të jo vetëm që nuk do të ketë investime, por edhe shkurtim drastik të administratës. Të njëjtin fat me shkurtim të buxhetit ka edhe në komunat e tjera të Lezhës, duke përfshirë po ashtu edhe Këshillin e Qarkut.
Pak ditë më parë, qytetarët e Vlorës unjohen me vendimin për fillimin e punimeve për ndërtimin e shëtitores bregdetare. Aktualisht bëhet fjalë për zbatimin e fazës së parë të projektit që parashikon rikonstruksionin e plotë të vijës bregdetare në një gjatësi prej 7 kilometra. Megjithatë, të pyetur nga televizioni Real, pjesa dërmuese e qytetarëve janë shprehur pesimist për projektin, duke theksuar se qyteti ka probleme të tjera më të mëdha se sa shëtitoria. Një ditë më parë është vendosur tabela të dhënave minisjen e punimeve për fazën e parë të shëtitores bregdetare të Vlorës. Këtu publikohet investimi për mbushjen me rër të plazhit nga një firmë italiane në bashkëpunim me një kompani ndërtimi nga qyteti i Vlorës. Faza e parë e këtij projekti të studios belge nis tani në janar 2015 dhe do të zbatohet brenda 8 muajve nga dita e fillimit. Punimet do të prekin zonën nga tuneli ujë të ftohtë deri në skelbin me dije burime të Radio Televizionit Real, pasi u publikua fillimi i investimit më 25 janar. Por ndërkohë të ndjekim se si e presin qytetarët këtë investim të ri në të ashtu quajtur lungomarrën e Vlorës. Le të ndjekim reagimin e tyre për Radio Televizionin Real. Gënjeshtra janë tëra. Çata. Nuk shpresojmë se do bëhet. Asnjëherë. Pse? Po s'bëhet. Pse mos bëhet? Ato që premtojnë, nuk zbatojnë. Premtojnë që do të bënde shëtitorën të bukur të Vlorës, nuk e bëri do të. Tani do të mbushim e rërë. Ku du se si do të duket? Kur në mëroj, atërë do të shkojmë se si do të duket. Dhe sa së do këtë asin ndryshim në qarkullime, në drejtë të rajtë. Eshte këtë. Fillimisht do bërë rrugët një. Se po su bërë rrugët, ku do kalojnë edhe makinat edhe njërës. Nese këto janë punë të inxinjera dhe të projektuzve, kaj shumë popli nuk mund të marrë vesh, po një gjë e di që do bërë sa më shpejt. Do bëhet? Po pa tjetër, dersa e ka thënë, edhe do a bëj. Tani vetëm mos të jetë burë, kur i dhonë, se buri pas lafit lidhet. Kur të do qefi, e dhe ramës da bëj? Kur të do e do da bëj? Po se bëri... Po se bëri të marrë pleçkat, si që kanë marrë të tjerë, pse qa? Ju e si mendoj. Unë mendoj që të bëjsh që të fillot e puna njerë, pasaj fillot e puna njerë, pasaj të bëjsh rera. Po si rera, po kjo, po pasaj po hodhe rera, ti po pasaj që të bëjsh do priçandit, që të bëjsh pasaj e? Keni shpresë të bëjsh? Po shpresën e kemi ne, po presim qa. Ndërkohë bëhet e ditur që faza e dytë e punimeve parashikon vijën bregdetare nga skela deri tek ish uzina e sodës. I gjithë projekti do të ketë një gjatësi rreth 7 km dhe sipas specialistëve do të jetë një prezantim ndryshe i shëtitores bregdetare të Vlorës. Moti i keq me rreshje dhe erë të fortë i ditëve të fundit ka dëmtuar rënd disa shtylla të tensionit të lartë në zonën e Sarandës, duke lënë pa energji elektrike një numër fshatrash në Ksamil dhe Mursi. Televizioni Joni raporton se operatori shpërndarjes energjisë elektrike ka ndërhyrë për riparimin e shtyllave duke mundësuar rifillimin e furnizimit. Nga ora 23 e sejntes prej 12 orësh, gjithë zona që nga gjashta me toqi, Ksamili, Zara, Mursia e deri në shkall, ka qenë pa energji elektrike. Shka ka qenë? Rëzimi shtyllave të tensionit të lartë për gjatë rrugës në vendin e quajtur Manastir. Moti keq, errat e forta dhe me shi të rëmbyeshëm qenë shkaktarët kryesor të situatës së krijuar. Që në momentin kur u shkëput energjia elektrike specialistë OSHE-s Sarand, edhe pse moti dhe kushtet e punës ishin shumë të vështira, janë ndodhur në teren për të sistemuar problemin e krijuar me qëllim furnizimin me energji elektrike të zonës që për orë të tëra ka qenë në errësirë. Mes ditën e sotme, specialistë elektriku, të cilët edhe pse moti ishte tepër i vështirë, ata ishin në punë për rregullimin e defektit të krijuar. Drejtori OSHE-s Agron Hysi, i cili ndodhej me specialistëve të pyetur për problemin e krijuar, përcolli shkakun që solli në këtë situatë. Gjatë natës që kaloi, për shkak të kushteve shumë të rënduara të motit, ndodhi një ciklon i cili preu dy shtyllat e tensionit të lartë, fundi duke rrëzuar gjithë linjën në tokë. Ne gjatë gjithë kohës kemi që në momentin e parë kemi marrë të gjitha masat për të mos lejuar të krijohet ndonjë aksident, qoftë nga punonjësit tonë, qoftë edhe për shkak të kalimit të në rrugën nacionale. Shpenzimet për të rregulluar këtë defekt janë të pallogaritshme, ka thënë drejtori Hysi, ndërkohë që shpenzimet janë nga vetë OSHE-a Sarand.
Kalojmë tashmë te kronikat e përgatitura nga Telebari, televizioni i rajonit të Puljas në Itali. Marco Mengoni është një nga këngëtarët më të njohur italian dhe veçanërisht i dashur për të rinë. Koncerti i tij në Bari ishte një sukses i vërtet, ndërkohë që mjaft prej fansave pavarësisht të ftohtit pritën në radhë me orë të tëra vetëm për të marrë një autograf prej tij. Marco Mengoni për dy net me radhë me të vërtet që ka çmendur qytetin e Barit në Itali. Kishte kohë që dashamirësit e muzikës së tij pritnin një koncert të Mengonit. Kishin kohë që ata donin ta shihnin nga afër këngëtarin e tyre të zemrës. E këtë vit ai i përmbushi dëshirat e tyre, madje shumë më tepër se ç'prisnin ata. Koncerti ishte një sukses i vërtet. Mira, mira njerëz ishin të pranishëm, duke kënduar bashkë me të këngët e tij hit. Por ajo që i bëri fansat e tij më të apasionuar e veçanërisht të rinjtë, që të qëndrojnë për orë të tëra në radhë, ishte mundësia një takimi me të, e një autografi prej dorës së tij. Në qendrën Feltrinelli të Barit, fansat ishin mbledhur që në orët e para të paradites, donë se takimi ishte pasdite. Secili prej tyre dëshironte të ishte i pari për të marrë një autograf nga Mengoni. Secili prej tyre dëshironte të ishte i pari për të fotografuar me të, për të fiksuar për gjithmonë një moment të veçantë. Me albumin e tij të ri në duar, qindra të rinj pritën në radhë, pa marrë parasysh të ftohtin, e Marco Mengoni u ashpërbleu të gjithëve. Ai, pa u lodhur e pa u mërzitur as pak, i priti të gjithë, u takua me të gjithë, sepse për të fansat janë shumë të rëndësishëm. Ai u ka dhënë atyre vëmendjen e tij të pandërprerë, ashtu siç ata e ndjekin kudo Marco Mengonin e tyre. Afro 10 milion grekë janë drejtuar këtë të diel kutive të votimit për të zgjedhur parlamentin dhe qeverinë e tyre të re. Sondazhet tregojnë për një fitore të sigurt të partisë së majtë ekstreme Syriza, fitore kjo që pritet të ketë ndikim edhe në vazhdimsinë e politikave shtrënguese financiare të Bashkimit Evropian. Nuk ka asnjë dyshim që fitoria e zgjedhjeve të sotme parlamentare në Greqi do t'i buzëqesh partisë majtë ekstreme Syriza dhe gjasat janë që lideri i saj, Alexis Tsipras, të jetë kryeministri i ri i Greqisë. Por votimet e sotme janë të jashtëzakonshme në shumë drejtime. E para, në parlament duhet të konsolidohet një mazhorancë e tillë që të jetë aftë për të zgjedhur presidentin e ri të vendit. Kjo sepse ishte pikërisht dështimi i legjislativit të mëparshëm në zgjedhjen e presidentit që solli shpërndarjen e tij dhe shpalljen e zgjedhjeve të parakoshme. Parlamenti grek ka 300 vende dhe për zgjedhjen e presidentit në 3 raundet e para të votimeve duhen të paktën 180 vota. Në rast dështimi në raundin e 4-të nevojitet një mazhorancë thjesht prej të paktën 151 votash. Parë nga ky këndvështrim, nuk pritet ndonjë ngërç në zgjedhjet presidenciale. Kjo edhe për faktin se kuadri ligjor zgjedhor grek është i tillë që i akordon edhe një bonus prej 50 vendesh në parlament forcës politike që merr numrin më të madh të votave. Por gjithë sytë janë drejtuar për nga arsyeja e dytë sepse këto zgjedhje janë të jashtëzakonshme. Krijimi i mazhorancës dhe roli i Syrizas në atë mazhorancë do të përcaktojë hapat e mëtejshëm të Greqisë. Sondazhet e javës së fundit kanë treguar se Syriza pritet të marrë nga 31 deri në 33% të votave, për të marrë minimalisht 151 vende të parlamentit dhe për të formuar e vetë me qeverinë. Syriza duhet të fitojë të paktën 41% të votave. Në këtë mënyrë, përfshirja edhe e forcave të tjera politike në koalicion duket e pashmangshme, por programi Syrizas dhe mbështetja e gjurë popullore në Greqi është një shuplak e fort për politikat ekonomike të Bashkimit Evropian. Greqis, vitin e kaluar, ju premtuan 318 miliard euro kredi në këmbim të shkurtimeve drastike, shkurtime këto që u ndërmorën nga qeveria e kryeministrit Antonis Samaras. Por lideri i Syrizas, Alexis Tsipras, ka premtuar se do të bëj pikërisht të kundërtën, do të rris rrogat, do të shtoj penzimet dhe do të heqë dorë nga marrëveshja e kredisë me Bashkimin Evropian. Kjo ka sjellë përshtjellim në Bashkimin Evropian ai sakto deklarata të Tsipras shihen si dalje e Greqisë nga Eurozona, ndonse ai kurrë nuk e ka thënë hapur këtë gjë. Por sido që të jetë rezultati, fitoria Syrizas është gatje pa diskutueshme dhe me këto votime 9.8 milion zgjedhësit grek do t'i japin një shuplak të fort Bashkimit Evropian.
Shtetet e Bashkuara dhe Bashkimi Evropian kanë dënuar ashpër sulmin me raketa në Mariupol, sulm i cili shkaktoi viktima mes popullsisë civile. Situata në rajonet lindore të Ukrainës është tensionuar së tepërmi, veçanërisht pas vendimit të rebelëve separatist pro-rus për heqjen dorë nga bisedimet e paqes. Ka rritur në 30 vdekur bilanci kundër një lagje shumë të populluar në qytetin port të Mariupolit. Ndërkaq duket se separatistët pro-rus kanë deklaruar se kanë filluar një ofensiv kundër portit strategjik të Mariupolit, qyteti fundit më i madh në lindje të vendit që është nën kontrollin e Kievit. Më herët një zëdhënës i rebelve mohoi përfshirjen e tyre në këtë sulm, por sipas disa pamjeve filmike të cilat ende nuk janë verifikuar, tregojnë një numër makina shtëpish dhe pallatesh të jenë goditur dhe përfshirë nga flakët. Korrespondenti i BBC deklaron se sulmi erdhi nga një raketa hedhës si shumë fisht, që qëllon njëkohësisht një numër të madh raketash që arrin një perimetër të caktuar. Ka ardhur edhe reagimi kryeministrit Ukrainas Arseni Yatsenyuk, i cili ka bërë thirrje për një mbledhje urgjente të Këshillit të Sigurimit të OKB-s për të diskutuar atë që ai e cilësoi rolin e Rusisë në konfliktin në lindje të Ukrainës, pasojat e të cilit po sjellin me dhjetra të vdekur. Rusia jo vetëm që po shkel marrëveshjen e Minskut, por po shkel edhe parimet themelore të ligjit ndërkombëtar dhe humanizmit, ka deklaruar Yatsenyuk. Ata nuk po ndalen para asgjëje. Raketat kanë goditur edhe një dyqan fëmijësh, theksoi ai në një takim të mbajtur në Kiev për të diskutuar situatën në Mariupol. Që nga muaj prill mbi 5.000 persona kanë humbur jetën në konfliktin e armatosur në lindje të Ukrainës. Mariupoli ndodhet në rajonin e Donjeckut, por dhe në kontrollin e qeverisë së Kievit. Ndërkaq luftime të ashpra ka patur edhe pranë aeroportit të Donjeckut, pavarësisht njoftimeve për një armë pushim të përkohshëm apo edhe tentativës për bisedime, asgjë e re nuk po duket në sfond. Lider nga shumë vende të botës janë drejtuar për në kryeqytetin Saudit, ku pritet të shprehin ngushëllimet e tyre për ndarjen nga jeta të mbretit Abdullah. Ngushëllimet pritet të shërbejnë edhe si një mundësi për të ndërtuar marrëdhëniet me mbretin e ri Saudit, Salman bin Abdulaziz. Lider nga e gjithë bota janë drejtuar për në Arabin Saudite për të ndëruar mbretin, të cilit ju dha lamtumira e fundit pas faljeve të ditës së premte në Riad. Delegacioni Amerikan kryesohet nga zëvëndës presidenti Joe Biden, ndërsa të pranishëm do t'jene dhe kryeministri Britanik Kamerun, a i Rus Medvedev, presidenti francez Hollande dhe ministri ashtëm Iranian Zarif. Ceremonit zyrtare pas funerali do të mbajë në kryeqytetin Saudit. Edhe shefi i shtëpisë bardh Barack Obama njoftoi se do të shkurtoj qëndrimin në Indi në mënyrë që edhe ai të jetë pjesë ndërimeve të fundit të mbretit të Arabisë Saudite për të ndalur ditën e martë aty për t'i bërë omazhe mbretit dhe më pas do të takohet me pasuesin e tij. Krerët botëror vlerësuan rolin e mbretit veçanërisht me nxitjen e dialogut mes besimeve, megjithatë grupet e të drejtave të njerëzit i bën thirrje pasardhësit të tij, mbretit të ri Salman, të bëjë më shumë për mbrojtjen e lirisë së fjalës dhe të drejtave të grave. Ndërkaq vdekja e mbretit Abdullah ka ngritur dyshimet për një rritje të çmimit të arit të zi në Arabinë Saudite, por princi hodhi poshtë zëra se një fuçi nafte mund të arrijë $100 për fuçi. Kjo ishte gjithçka e përgatitur për këtë edicion informativ. Për më tepër ju mund t'i drejtoheni edhe faqes sonë në internet adrianet.tv, ku mund të informoheni mbi të gjitha zhvillimet e ditës. Për çdo problem social që keni në komunitetin ku banoni, kontaktoni në numrin tonë të telefonit 052 901 224. Faleminderit për vëmendjen tuaj, bashkë miru pafshim.